Përshëndetje të dashur miq dhe mirëserdhet. Përsëri po shoqërohemi sot së bashku edhe për një tjetër recitë dhe po vazhdojmë edhe pak me menyn e iftarit. Dhe kërkesa juaj ishte që ti ndajmë recitat dhe jetë në menyn të plota dhe unë gjithmonë mundohem që ti mbahen të gjitha kërkesat e juaja. Sot do përgatisim një recetë të lehtë, të shpejtë, ekonomike, super e shijshme. Ju sugjeroj që ta provoni, nuk do gaboni në zgjedhjen e kësaj recite. Pa unë burko, vazhdojmë me njëherë me pregaditjen. Si bazë në këtë recit, do në nevojitën patate, dikun 5 patate, nëse i keni më të mëdhaja, mund qëto një dhe 4. Fillimisht patatet, do vazhdojmë që t'i bëjmë në rinda. Pasi i bëjmë në rinda patatet, do vazhdojmë që më antë një kuluses, të largojmë ujin e tepërt nga patatet. Pasi janë kulluar mirë patatet, i shtojmë tani në një enë më thellë. Që të na lidhen patatet dhe të na bëhet i mirë brumi, duhet që mbrinda të shtojmë kashkavall të bërë në rinde dhe në total për këto masa të shtojmë 75 gram kashkavall. Dhe gjithmonë, për më shumë shije, këtu janë irzat magi, të cilat çdo ushqim e bëjnë shumë të shijshëm. Vazhdojmë shtojmë një lukë e gjysë kafeje nga irzat maki. Tani vazhdojmë që mbrenda qëtojmë dy vejs të plota, veza do i lidh patatat dhe kështu do formojmë një brum të cilin do mund që ta mbështjellim me lehtësi. Vazhdojmë përzije mirë, derisa të sigurohemi që të gjitha masat mbrenda janë bërë bashkë. Tani masën e fituar, vazhdojmë që të rindisim në tepsi. Në një tepsi për pjekje, tepsi të shporetit, modhe, do shtroni poshtë litër. Vazhdojmë tani masën që pregatitëm, ta shtrojmë këtu në tepsi, por duke e përhapur mbi tër tepsin dhe duke e bërë kështu të hollë. Tani masën e fituar, vazhdojmë që ta pjekim në furë, fura është nxehtë në 200 gradë, të e pjekim dikon prafërsisht 10 deri në 15 minuta, ju lutem që ndroni afër, sepse do piqet shpejt. Dhe ndërkohë që është duke u pjekur patatë janë furë, vazhdojmë që ta pregatisim mbushjen për këtë recetë. Në një tigan pak më të thellë, unë pështoj një lukë gjelle gjalpë, si gjithmonë, ju mund të shtoni margarinë ose vaj, ajo mbi të qija juaj. Tani të gjalpi i shkrirë, do të shtojmë një qepë të bërë në rinda. Unë gjithmonë preferoj që qepën të bëjë në blender, sa më imët, aq më mirë. Bashkë me qepën, do vazhdojmë që të fërgojmë edhe një specë. Dhe unë i kam kështu të ngrira, specë të kuqe dhe specë jeshilë. Mund të shtoni edhe të freskët, të preni imët dhe të vazhdojmë të fërgojmë bashkë me qepën për 2-3 minuta, sa të zbuten pak. Tani që janë fërguar pak spicat edhe qipa, vazhdojmë që mbrenda të shtojmë edhe mish të bluar, dikon 300 gram mish i bluar, nuk kemi nevoj për shumë mish, dhe mjafton kjo pjatë, dikon për 6 persona. Vazhdojmë të një fërgojmë edhe mishin, bashkë me qipën dhe spicin, dikon edhe për 3-4 minuta tjera. Pas e shfërguar tani mirë edhe mishi, vazhdojmë që mbrenda të shtojmë një lutje gjysë kafe e piper të kuq për një gjurmë të bukur, piper të zi, gjithmonë mos harroni që të shtoni edhe një lutje kafe e magi, dhe një lutje gjela pas domate nga këto më trasha që janë, por nëse nuk keni, mund të shtoni edhe nga e më e hulla. Përzijen tani të gjithë produkte që i keni shtuar mbrenda, duke u siguruar që të gjitha janë bërë bashkë, dhe duke u siguruar se mishi është shfërguar mjaftueshëm. Pa të dashur miq, edhe mbushja është gati, pra mishi është gati, është fërguar mjaftueshëm. Ndalojmë zjarrin dhe largojmë nga këtu, dhe tani kontrollojmë edhe patatet në furrë se a janë pjekur. Dhe kështu duhet të duket, nuk duhet që ta skuqni shumë, sepse do na mbetet e fortë. Unë preferoj që të mbetet kështu pak më e bardhë, sa të fillojë të merë ngjyrë, e largojmë nga furra, pasi do të vazhdojmë që ta pjekim edhe një herë. Pra po e vreni miq, se sa mirë që po ndohet edhe nga letra, pra është pjekur mirë, tani vazhdojmë që këtu mbrenda të shtojmë mishin. Tani, mishin e fërguar, vazhdojmë që ta përhapim në bitër patatet e pjekura. Pra ju sa është një recit të jetë shpejt, ekonomike, e shishme, duhet që ta provonit. Dhe tani me kujdes, me ndihmën e letrës, vazhdojmë që ta mbështjellim në formë. Roleje, duke shtypur mirë,
qëtë sigur uajmi që do në gjithet mirë. Dhe kështu duket, pasi e kem të shtjelur të tërën, pra në ka dalë me vërtet një rolat të i të modhe, do të vazhdojmë që për mbita një të shtojmë edhe pak djath kashkaval. Vazhdojmë shtojmë edhe nga pak djath kashkaval, dhe shtypim mirë që të në gjithet në bi rolatën. Dhe mua përëndime për qenë që qëtoj nga pak krypiteti për më shumë ngjyrë dhe më shumë shike. Dhe tani rikthejmë në furë edhe për 5 deri në 7 minuta tjera derisa kashkavalli që kemi shtuar për mbi të shkrihet edhe njëherë. Të dashur miq, pjata është gati dhe unë kam vendosë që ta shoqëroj me pak pilaf. Shpresoj që do ta provoni edhe ju dhe do ngjeni të kënaqur nga shija e kësaj recite, e cila me të vërtetë blen që të provohet. Të gjithë ju që janë i agjërueshëm, ju dëshiroj agjërim të lehtë dhe të pranuar.